Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. E shkuara romantike Romeo veshajt ishte një nga temat e bisedës dje në shtëpinë e Big Brother VIP dhe që tashmë është kthyer në një nga titujt kryesor të mediave roz. Në lojën me pyetje pikante ai tregoi pak detaje nga lidhja që ka patur me këngëtaren Jonida Maliqi, duke thënë ndër të tjera se Jonidën e ka dashur shumë. Ka shumë njerëz që janë të shqetësuar për të shkuarën time, që mua më duket dobësi dhe më duket sikur më kanë inat, më duket sikur janë bosh. Të gjykosh një lidhje të shkuar është arma më e dobët që njeriu mund të ketë. Unë atë gocën e kam dashur shumë, e kam respektuar dhe këto gjëra nuk i vendos në kandar. Nëse ju shqetëson kaq shumë kjo pyetje, pse nuk ma thoni? Lëreni atë gocën të rri rehat njerëz pa dinjitet, ka thënë Romeo. Ndërkohë pas kësaj deklarate, Jonida Maliqi ka postuar një video të këndshme romantike me një muzikë spanjolle në fond ku ndër vargje thuhet më mungon. Sipas shumë fansave, kjo video lidhet pikërisht me Romeon.